punimet me dinamik të shpejtuar për ndërtim të fabrikës së ujit. Konsorciumi i kompanive Kosovë-Gjermani, Rukolle dhe Buro Werner, fitues të tenderit prej 8.273.653 euro për ndërtim të fabrikës së ujit në Vushtre me kapacitet prej mbi 400 litra në sekond në lokacionin mes fshatrave Oshlan, Balence, Akrashtic dhe mu pran kanalit të Ibër Lepencit. Është në përfundim faza e parë e projektit të ndërtimit të fabrikës së ujit, ku është përgatitur platoja e objektit në thellësi 10 metra, gjatësi 100 metra dhe gjerësi 38 metra, thot mbikëqyrësi i punimeve nga këto kompani, Alban Ramadani. Ai thot që dinamika e punimeve po shkon më shpejt se plani parapar. Vetëm moti me shi mund të na pengon në punët, e asgjë tjetër s'mund të na ndalë që të punojmë maksimalisht për t'i kryer punimet, thot Ramadani. Ai njofton që inxhinierët e kompanisë prestigjioze gjermane të kenë ardhur në punishte për të inspektuar punimet para 2 javësh dhe se ata tani merren me sigurimin e pajisjeve të makinerisë. Gjykuar sipas fjalëve të mbikëqyrësit të punimeve në ndërtim të fabrikës, punimet do të kryen para kohe. Është projekt 3 vjeçar, por që me këtë angazhim dhe dinamik shpresojmë që shumë para afatit t'i përfundojmë punimet, shprehet Ramadani. Ai thot ta ketë të njohur problemin që kanë aktualisht qytetarët e kësaj komune, me mungesën e ujit të pishëm. Kjo edhe është arsye që na shtyn të punojmë pa pushim, shton Ramadani. Nën kryetari i komunës Dibran Përquku thot që e gëzon fakti me dinamikën e zhvillimit të punimeve në ndërtim të kësaj fabrike. Në këtë vlerë të ngrohtë ku qytetarët vazhdojnë të përballen me probleme të mëdha nga mungesa e ujit të pishëm, thot Përquku.